Gjitha këto institucione janë që tani të futura në thesar dhe komunikojnë në mënyrë të drejtë për drejtë dhe pritet që jo shumë larg edhe 150 institucione të tjera, falë edhe kësaj nisje kaq të mirë të këtij projekti, do jenë pjesë e komunikimit të thesarit. Gjë që thash do përmirësoj fluksin e informacionit, kontrollin e fluksit të informacionit, por edhe të cilësinë e vendimarrjes, sepse do merret në kohë reale dhe kontrolli do jetë akoma më i fortë dhe më i saktë. Këtu do të isha të falenderoja sponsorin kryesor ose financuesin kryesor të këtij projekti, që është Agjencia e Zhvillimit të Austrisë, sidomos dhe përfaqësuesin e agjencisë, që kemi prezencë sot dhe rezidentin e agjencisë. Do falenderoja në veçanti ekipin, Senkën dhe Ildën, që kanë bërë një punë jashtëzakonisht të mirë për ecjen dhe mbarvajtjen e këtij projekti. Po gjithashtu do falenderoja dhe delegacionin dhe BE-n për rritjen e profilit të kësaj reforme kaq të rëndësishme për Shqipërinë, të reformës siç e thash të menaxhimit të financave publike.